رب اتی نه کنی کسی نه پس شرط میتی نه بدن مس بونه رکلام بدن آه زیاده تا ای لاز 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 نالمو نالمو پال وش پاکا تی شوید راسین ti bojmë reklam njerëzve që punojnë në që thujmë na RTR. Vesh pak, ta gjenë i fashe. I cilës on, a je ka ferizojnë Kosova, ka je? Ras frizalishtim nga të labit dhe aty në kejtë. Ja shë feriza i zemra jam, bo. Nga pjeshinë së rëmë. Ai, je i katunit, fatunit? Jo, ja, rruga pjeshinë së rëmë. A, rruga, okej. Okay. Që vlasho, me që kime orë me që kime orë në zgjedhje po t'in zerri në ekran tu pa në gjisur lagji i merë, dvinë aeroport presin për cilin deri në qandër të votimit jo, rrëm, t'lutë rrëm, mo, më zbojnë aksistane rrëm o, vlo, vjem, thiri ve vlo thiri, edhe knoqë zhvet edhe merë vesh krejt fare fisi që ka orë dhe i lozi me votu rrëm ajde pasha në unën un po së fjetën, një shëqë në gushtë i ka më të e konja të salën. U tha që në mirë, tjepë në 300 euro, tha më së mëna e shta si kime u, bedin, bedin ti, e hopë që ki sigur. A po, a? 3.000, 30.000, ta shpa orë, kësë në nuk e në. Që une nuk e kom nërmen me të pytë për konë kime votu, se s'po më interesën, po mirë bolë që edhe vjen votën edhe... Këtë Kosovo, vesi, këtë Kosovo. E takon familjen, shoshnin, kur të këthesh, mas një mui dëshpru është tirë të robi, jo e ne, jo këne, po të robi të të valoj, unë e zdi, ti vetë ke orë. Ajde, ajde i lasë, u gëzofsh, qa, punë të morë, shkof morë, tëngë tëngë, tëngë tëngë. E që kjo është i pari që të rëgëj që ka marë me votu. Kalëzëmni, kush prej mërgjimtarëve veç që ka rezervu biletën për me ardhë në zgjedhje.